Mirëserdhet përsëri në një video të re. Unë që e Mirgjina, ju jeni në kanalin tim, sikur se duket edhe nga emri. Dhe si që keni parë video në sot me nga titulli, do t'ju të regoj disa produkte, disa roba shumë të bukura që më kanë ardhur nga YesStyle. YesStyle është një faqe që e kam zbuluar kohët e fundit. Është bashkëpunimi im i dytë, pavarësisht se në videon e parë kam bërë thjesht një reels, një shorts, video nga ato të shkurtat, me një vitamin C që kam marrë edhe për rroba është bashkëpunimi i parë. Kur bëra zgjedhjen e rrobave, të them të vërtetën, nuk e di pse nuk kisha pritshmëri shumë të madhe nga kjo faqe, po thash okay, le t'i provoj një herë, në fund fundit falas jam, kështu që mbase ju vi dhe juve në ndihmë, nëse dikush nga ju e njeh si faqe, si website, do donte të porositë, po s'ka porositur, shifini tek unë edhe më pas mund të bëni porosi nëse dëshironi. Dhe pavarësisht se nuk kisha pritshmëri shumë të madhe ose për mos të thënë fare, Logan po duart roketa ndër na mbrapa që po xhirojmë. Pavarësisht se nuk është se kisha ndonjë pritshmëri shumë të madhe për këtë faqe, doli që isha gabim. Produktet që më kanë ardhur, rrobat që më kanë ardhur janë të gjitha shumë të bukura dhe më kanë pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Kështu që të mos humbim kohë edhe t'ua tregoj të gjitha çfarë kam marrë një nga një. Janë te kjo kutia këtu. Edhe fillojmë. Nëse jeni të interesuar për këtë website, sigurisht linkun do ta keni te description boxit, mund të futeni dhe t'i hidhni një sy, ka pafund rroba për femra, për meshkuj, ka produkte make-upi, ka produkte për skincare, produktet e skincare-it që ka janë koreane edhe vitamina C që unë kam përdorur është fantastike, nuk e di për të tjerat, po zakonisht produktet koreane janë shumë të papara. Ka pothuajse çdo gjë ai website-i, nuk e di nëse ka kështu gjëra për shtëpinë, këtë se mbaj vend. Por ka jerë së koni shumë gjëra, kështu që si që thasht, linkun e keni të description box i futu një vetë dhe hidin një sy. Tani unë ka marrë diku të 7-8 produkte, a nuk e mbaj mund mirë se sa, po të mos humbim shumë ko e të atregoj të gjitha me radhë. E para, sa hapa kutin, unë i kam hapur i kam parë, sigurisht edhe i kam futur prapë si që kishin paketuar ata, po sa hapa kutin, shikoni pa që është produkti i parë. Juve, nëse më njihni, e dini që unë jam e fiksuar e para me ngjyrat, e dyta me këto bluzat që janë si të bëra vetë, si të bëra me dorë, që na bëni njëherë një kohë gjyshet tona, dhe që unë kam nisur një bluzë të tillë, afërsisht ta bëj vetë, e kam nisur që kur isha shtatzan, edhe kam arritur pothuajse deri në gjysmë dhe e kam lënë me aq. Nëse më keni ndjekur deri atëherë, që atëherë do me thënë, më komentoni një qikë poshtë nëse e keni parasysh për qëfar bluzë flasë, si ishte, apo qëfar ngjyre, vetëm ata që më kanë djekur sigurisht, mund të dim. Tani, kjo e para, është një nga këto bluzat e hapura, që hidhet si për diçka e tjetër kur e vesh, fix tani për stinën e vjeshtës. Fix po thoja për stinën e vjeshtës. Nësë kemi një qime. Këtu që ka ardhur vjeshta në Angli, kanë rëngjethet edhe është koha perfekte për të veshur një pullover të tillë. Është fantastike, nuk e prisja që do ishte kaq e trash e para. Shikojni një çik sa të trasha i ka lule shtrydhet. Nuk është në ngjyrë të bardhë, gjarë një çik si në ngjyrë qumshti. Unë e ka marrë masën, më duket se medium, më duket se të gjitha i ka marrë medium. Po se di tani kjo ka etiket apo s'ka etiket? S'pas ka etiket. Okej, s'ka etiket, kështu që nuk e di. Ndoshta është këtu tek fatura, më kanë sjell edhe një faturë. Domethënë, kjo është tamam faturë, pavarësisht se unë kam produkte të falas. Ata të sjellin edhe një faturë që të tregojnë të gjitha gjërat që që ke porositur, janë të gjitha këtu, 7 produkte pas ka marrë në total, edhe skanoke, skanoke këto të dyja, njëra është për të parë porosin të ndë, detajet në lidhje me porosin që ke bërë, dhe tjetra është nëse ti dëshiron të kthesh në një produkt që nuk të pëlqen, skanon këtu edhe pastaj vazhdojnë procedurën e këthimit. Okej, nuk pas ka as masa aty, nejse, po po ua the masat që më pas juve do me shikoni mua në trup edhe të bazojnë një qikës si më rrinë mua, dhe logarisni vetë se si mund t'ju rrinë edhe juve. Po kam përshtypjen që kjo është masa medium. Edhe nuk e prisja kaq të trash. Është fantastike, është super e butë në dorë. Modeli nuk e di tani ka 2-3 modele këtu, për shembull te Manga ka një model të tillë. Këtej kështu, ka këto kopsat shumë të lezetshme dhe këto që shkojnë shumë me gjithë lule shtrydhet.
Logan tani do të vite mami. Hajde, hajde të puç një çik. Edhe na pas është e thjesht, nuk ka asnjë lule shtrydhe. Po është fantastike. Me zorë po pres ta vesh e të tregoj të më shikoni se si rri veshur edhe pastaj më jepni komentin tuaj. Si që shikoni unë dërova, vesha këto robat e tjera, sepse më duhet vishja diçka që të shkonte pak me këtë bluzon, se ajo që kisha e gjera nuk shkonte, kështu që... Në fakt, unë po e zbërthej, po mund të vishja dhe nga kokao. Logan, pacim, love you! Elbani do vedo qefet, Logan nuk e di nga do vërdaliset në përshpik, kështu që po u hape unë bëllë kjo dera, nuk kam qati të bëja, herdi prapë. I kam veshur edhe një pa qarape me, ku di unë me qaj ka, tundet. Edhe sa herë që ecën, bën zhurmë, lëviz në duke në dëgjojnë në përshpi. Tani, shikoni se si duket, është e thjesht fare, e thjesht për mua, është shumë e thjesht, nuk është fare ndërlikuar dhe fare e egzageruar. Unë ja adhuroj këto bluzat, kam parë shumë goca që i qepin vetë, i bëjnë vetë, edhe si që thash, unë e kam nisur, për një zotë e di se kur të ta përfundoj, edhe janë shumë të bukura, kam parë disa goca që i kanë akoma më paf, më të trasha, me pe, punojnë me pe super të trash, se sa kjo, chunky yarn, edhe gjajnë shumë bukuria dhuroj, janë shumë fantastike, por kjo imja nuk është më e trasha e mundshme, po asë e hol nuk është, nuk bëm pjesë të këtë holat, për shumë, nuk e di, mua më pëlqen shumë, më thoni juve mendimin tuaj, por mua më pëlqen njerë zakonisht shumë, është shumë e bukuria. Shikoni ciklin dhe shtrydhet. Purushin e vogël e kam këtu. Thë gocave, hi! Hi, goca! Fali gocave. Fali cupave. Neve sa po ulam, bëm dush, i kemi kaçurellat gjysmë të lagura akoma. E lau dadi, se mami po bësh gati dhe jemi veshur me këtë bluzën me Spider-Man. Okej? Okej, tani do të tregoj produktin tjetër. Produktin numër 2. Jam fiksuar kohët e fundit me këto pantalonat që janë... Paka shumë si ato pantalonat e burrave, ajo qepja, i stili, po që rrinë fantastike, shumë të bukura. Edhe me qënë se i kam një palë të zeza, këto i porosita në ngjyrë beige, në këtë ngjyrën fantastike që mua më pëlqen shumë, me etiketën e Yes Style. No, së që nga nga Yes Style, që nga etiketë ku djunë? Ledzo ka kështu, të një vërë rektë, edhe janë shumë të bukura. Dale, mos janë, shpresoj që të mos janë të të i dukshme, mos të duket gjë, po janë fantastike fare. Njësa e poshtë me vjen komplet, do me thënë, prerje e njëjt, e gjerë, asë më e gjerë në fund, asë më e ngusht, e kështë o thjeshtë drejt. Në pas ka këtë pjesën elastikut, që hape një qik, ishala të më bëjnë fix, se nuk e mbaj mënd nëse i kam provuar këto apo jo, kanë dy gjepa, edhe me pëlqenjë që kanë edhe këtë pensën këtu, nga të dy anët, këtë kapjen, i jep shumë lezet, kjo Logan do biesh, oke, ajtu. I jep shumë lezet kjo prerja kështu mendoj, edhe shpresoj që edhe këto të më shkojnë, besoj që do më shkojnë, për gjithsesi do t'i provojmë dhe ju me jep një komentin tuaj. Produkti tjetër janë këto pantallonat që janë yllë, janë fantastike, janë super, janë shumë të bukura. Më pëlqen shumë prerja që kanë, e kanë fantastike, vinë pas trupit, janë të lirshme komplet poshtë, këtu vinë pas trupit, edhe pastaj kjo që meri këtu, t'je i denë si kur ke vendosur një rip edhe si kur i mbledh pak, edhe kjo është gjëja që më pëlqen më shumë, kjo që meri që e kam bërë fantastik fare, edhe kopsa që nuk e kanë drejt me zinxhirin, po e kanë një qikës më të spostuar, edhe kjo jep një lezet nga pas. Duhen veshur me të brëndshme dhe dura, sigurisht, edhe kjo pjesa elastikut këtu është shumë lezetshme edhe kjo më pëlqen. Më bëjnë fix, masa medium, si që thash, më rrinë shumë bukur dhe më pëlqen shumë.
Vazhdojmë një qik me produkti numër 3, një gjerë zez, pa shumë i bukur, është një fund, edhe sa e pashtë ka jo modelja, thash, ok, këtë fundin e dua. Kur e hapa e pashtë, thash, mos që nga i vogël, po kur e provova, thash, jo, nuk që nga i vogël, ishte fix për mua. Duket këshu një gjë e zezë të reqerekshë, në këtë fundet të reqerekshë, po shikoni sa i bukur që është. Ka këto kapset, këtuja, tre copë, edhe pastaj ka një të qarë të kofsha, të pjesa para, dhe me thënë, edhe duket shumë i bukur. Këtu ka një zinxhir nga këta të fshehtit, edhe si copë, ky është material shumë i trashë. Nuk është fare i të dukshëm, shumë i trashë, shumë i bukur, edhe kështu njerës. Kjo fundi më pëlqeu shumë. I krijojnë këto frudat këtu. Shumë i lezetshëm. Ta provoj edhe këto edhe më thoni. Si ju duket. Produkti i katërt është një bluzë me mangë të shkurtra, e bardhë dhe me këto detajet e zeza, që është shumë e bukur. Nuk di çfarë materiali është, që t'ua them, po nuk është shumë e hollë, pavarësisht se ka këtë copën shumë e vrima, si dhe si lloj cope, nuk është shumë e hollë. Më pëlqeu dhe kjo dilte në dy ngjyra, dilte edhe e zezë me këto të bardha më duket, po unë doja më shumë të bardhë me këto të zeza. Ka edhe të krahët, edhe komplet pjesa para që shikoni, edhe lezetin më të madh mendoj se ja japin këto xhepat, që janë xhepa tamam të vërtet, shumë të bukur, edhe kanë zgjedhur të kombinojnë me kopsa gold. Mbaj mend në shtëpi kisha një kavanos plot me kopsa, edhe kam pasur edhe si këto identike në Shqipëri. Edhe sa i pash direkt më kujtua ai kavanozi që ruaja gjithë kopsat e mia, se kur qepja ndonjëherë në një gjë, merja kopsa atje për çfarë do më duaj. E kështu. Tani, ta provoj këtë edhe më shikoni veshur e më jepni mendimin tuaj në koment, ju pëlqen apo jo. Produktet e tjera i vesha së bashku, të shikoni të dyja bashk, e para bluza. Tani, jam një qikë këtu, mos duhet të kisha marrë një masë më të madhe, po kam përshtypjen se po të merja largë, do më rinjte goxha më e madhe, edhe është një qikë e ngushtë këtu, më jep një qikë së fare bezdije, kam veshur me atë kanatjere, me atë bluzën që kisha poshtë, nuk e hoqa, nuk e di, kjo pjesa këtu më jep pak së fare jo bezdi, po qik sikur nuk është se më ngushton shumë, po ndoshta po të ishte pak më gjerë, do ndihesha pak e sfare më rehat, gjithsesi nuk është të keqe, më pëlqen, është shumë e lezetshme, si që thash, më pëlqen shumë këto kopsat, thjesht do hekurosur tani që këto t'i rrinë drejt, unë si kam hekurosur, normale, sa po e i hapa, më pëlqen shumë gjepat, pa varsir se, okej, okay, unë s'do fus duart këtu, po edhe gjepat japin një lezet, ja e bëjnë të duket më e lezetshme. E kështu, kjo është bluza. Mbrapa është komplet e thjesht, edhe shumë e lezetshme, më pëlqen. Më thoni dhe ju se si ju duket. Ti shikoni të dy së bashku, edhe fundi është fantastik fare. Pjesën e të qarës e ka te kofsha, por është, nuk duket asgjë, është fix atje ku duhet të jetë, nuk është i egzageruar, është shumë i bukur. Më pëlqen edhe ky më rri fix, më pëlqen ky detaj i vockël që i kanë bërë këtu, duket shumë i lezetshëm. Edhe kështu duket të kun, nga mbrapa është komplet i thjesht, Logan që doli edhe e mbylli derën vetë, sigur e kuptoj. Kështu, për ta largoj pak të, që të shikoni pjesën e gjatësisë, prapë nuk duket. Po, pëlqen? Është fund të reqerek, deri të pulpa e këmbës, komplet i qarë, shumë i bukur, mua pëlqen shumë, edhe do doja shumë mendimin tuaj në koment se si ju duket. Më shkon apo nuk më shkon, edhe ide se me çfarë ta kombinoj. Po, besoj që të dyja duken shumë bukur së bashku. To your heart 당연한 듯이 빠져
është kjo. Produkti tjetër është kjo këtu, që s'po më kujtoj, u, po e kujtova, kujtova. Është një jelek, mos slogan tutem, më të rritë ma në kamerën. Është një jelek që e ka marrë për motrën time. E donte ajo këtë, edhe ja mora asaj, ajo është e fiksuar me jelekët, edhe këtë mund të veshim me një bluzë rëngë të shkurtra, bardhë, ose me këmishë, kam përshtypjen shumë që do të kombinoj me këmishë për shkolla, jo? Po, shumë e lezeqëm. Edhe ky, dilte edhe në ngjyrë beige më duket, edhe në ngjyrë të bardhë me fësej, si qka tjilë. E, është goxha i trash, si cop, është shumë e trash, është paka shumë si ajo bluza e parë që ju tregova. Shumë i bukur, edhe shumë i but, i trash, edhe i but, edhe nuk është se rëndonë, është shumë i letë në dorë. Materialin e ka shumë të mirë, nuk e dita një a do prishin nuk do prishin nga lavatriqja, po të kujdesesh, po t'i lash me kujdes, me delikates, kam përshtypjen që do jenë okej. Okay. Shto, do t'a provoj unë këtë, që t'i ma shikoni se si duket në trupë. Ky është produkti tjetër, është edhe jeleku, duket shumë i lezetshëm, ka këtë preljen këtu tek supe pakës si të gjerë, edhe më pëlqen, duket nice, është shumë i butë, shumë mirë se koni shumë i butë, një lloj me të bluzën e bardhë, po më duket se është pakës fare më e hollë se ajo, nuk jam e sigurt, po më duket se është një çikës më e hollë se bluza e bardhë, edhe është shumë i bukur, unë nuk e vesh as me këmishë as me gjë, siç e shikoni, e vesha mbi ato kanatierën që kisha të bardhën, se po polca zvapë, vdiqa. Po, motra ime, si që tash, jem e sigur që do t'a kombinoj me këmisha të barë dhe poshtë. Ose nuk e di, ajo e di, po, unë për ata e mora, po, duket shumë i bukur, më pëlqen shumë, shumë i lezeqëm, edhe, të gëzoj. Produkti i para fundit, edhe nuk është për mua, edhe këto janë për motrën time, janë një palë nga këto pandalonat që po bëjnë namin kohët e fundit, tani unë dija se queshin kargo, po më trajime se që më tha një emër tjetër që qua, nuk e di, do shta kargo dhe atë emrin tjetër në pas. Ka një gjyrë shumë të zeshme, këtë ngjyrën si në roz shumë të lehtë, ose lejra shumë të lehtë, edhe këto vinin edhe në ngjyra të tjera, më duket të bardha dhe të zeza, pa ajo i donte mos, të lutem, pa ajo i donte në këtë ngjyrë, kanë dy xhepa këtu, edhe këto xhepa këtej anash, edhe nga fundi kanë këtë gjën, që mund t'i ngushtosh, edhe këtu të këto xhepat kanë përsëri këtë gjën, të cilën mund t'a ngushtosh, e pas kanë edhe këtu, shumë të zeqme. Në pas janë të thjeshta, këto i kam provuar, kur hapa pakon edhe më rrinin edhe mua shumë lezeqe në trupë, më pëlqyen edhe në pas e do porosis edhe në i panë për vete, si këto. Do shta do kemë bashkëpunim tjetër, e kjo mbetet për të parë. Do t'i provoj për sërit këtë herë që t'i shikoni juve. Produkti i radhës janë këto pantallonat që ju thash që i mora për motrën, këto janë nga ato fësh-fëshet. Dëgjohet kjo zhurma kur lëviz, edhe duke qenë se janë të gjera, të bashkohen edhe të këmbët njëra me tjetër, po më pëlqen shumë ngjyra, kanë ngjyrë shumë të lezetshme, shumë bukur, edhe janë shumë thjeshta, stili i gjerë. Na mbrapa rrim kështu. Kam përshtypjen se edhe këto duhen veshur me të brendshme të dhura që mos të duken keq, por nuk janë të tejdukshme, janë shumë të lezetshme, edhe ngjyra që kanë ka dhe një si shkëlqim shumë të vogël. Po shumë të bukur, më pëlqejnë. Logan që po luan me derën, hap mbyll, po nuk kam që ati bëj. Ani është fëmi, kështu që besoj e kuptonit gjithë që ka dhe aji momentet e veta. Hajde! Ngjyra e momentit që është kjo e kuqa e ndezur, ose kuqe gjakut, ose vishnja, po dhe webi, kjo e kuqe ishte atje,
Edhe është një fund satin, fund pearl satin, shumë i bukur. Mua më pëlqen njerëzakonisht fundet satin, edhe më duket se nuk kam asnjë deri në këto momente. Se mbaj mend qoftë kam në një tjetër, po me sa di unë jo. Kështu që thash e dua patjetër një fund satin që ta kem. Ka prerjen e tillë, më duket se kësaj prerje si thon prerje kov, po nuk jam shumë e sigurt, është i thjesht fare, nuk është i tejdukshëm. Shumë i bukur, shumë i bukur. Edhe aty te kamera, nga që kam ndezur ring light-in, dritën i jep ka goxha shkëlqim, po nuk shkëlqen kaq shumë. Nice, okay, kjo është nice, është shumë i bukur, më pëlqen shumë. Edhe thash ta merja edhe një fund të tillë, meqense nuk isha as të kuq, as satin, edhe ja ku është. Ta provoj edhe këtë, pa shikoni veshur, edhe më jepni mendimin tuaj në koment. Produkti i fundit, edhe ndoshta ky është qershia ambitort ose ëmbëlsira për në fund, më pëlqen jashtë masë shumë, më duket sikur më rish shumë bukur, edhe ngjyra fantastike, prerja shumë e thjesht, edhe në trup tamam satin që është shumë i lirshëm, shumë i thjesht, shumë i lehtë, sikur nuk e veshur asnjë gjë, por është shumë i bukur. Bashkojeni dhe ju me mendimin tim, më lini mendimin tuaj në koment. Nga pas nuk duket asnjë gjë. Nuk është i tejdukshëm, gjëja më e rëndësishme. Edhe kështu, i thjesht fare, por shumë i bukur. Videoja jonë për sot, këtë gjunimi bukur fillit të qante, se nuk donte të rrinte urt, po donte të prekte qese, të prekte gjëra, të prekte kremra, do pim qik më vonë, duro. Edhe, kështu, të doja mendimin tuaj se kush nga këto produktet ju pëlqeu më shumë, mua më pëlqejnë absolutisht të gjitha, nuk e ndaj dot. Më pëlqen shumë fundi satin, o zotë, fantastik, kishte në shumë gjyra të tjera, në shumë gjyra, dhe kam përshtypjen që do dua edhe në gjyra të tjera, ose ekziston mundësia që të blej cop edhe ta qep një vet. Meqense e kam këtë, i marr masat e gatshme nga ky, edhe mund ta qep vet, meqense kam edhe makinën qepse. Për pse jo, domethënë për të mos e bërë vet, jo se kanë çmim të shtrenjtë, çmimet nuk ishin fare të shtrenjta. Më duket se ajo bluza për shembull, afërsisht të keni një ide, më duket se ajo bluza me lule shtrydhe. Yes. Ishte më e shtrenjta edhe kushtonte o 20 o 30 pound, nuk më kujtohet fix tani, po o 20 o 30, njëra nga këto të dyja, edhe mendoj se për çmimin që ka, ja vlen, të gjitha produktet janë fantastike, nuk e di se pse po bën kështu, dje, jo, sot në mëngjes pashi kështu dar një dhëm tjetër poshtë, edhe është do gjaj grindur, po bën mua bet tani për momentin me mamin, ndonjëherë qan, ndonjëherë qesh, ndonjëherë grindet, ndonjëherë ha, ndonjëherë nuk ha, këto gjërat e mamave tani, edhe prandaj kemi bërë edhe mungesa se çfarë të bëjmë. Kështu, produktet janë fantastike, siç e thash në fillim, nuk e di arsyen pse, kisha përshtypjen që nuk do bënin, por janë super produkte, janë shumë të mira në pamje të parë, edhe në qepje, edhe masat janë fikse, unë jam 1.70, 60, 62 kg, kur se kam kuptuar sa kile jam, se jam peshuar, nuk e di sa kam pau peshuar, por po a the masën, si që a thash edhe në fillim që të bazojni tek masa ime për të parë nësë si do t'ju, si mund t'ju rrinë juve produktet në trupë. Dhe janë masë fikse me o zot Logan, janë mas fikse për trupi, nuk kanë këtë problemi, sepse shumë faqe, e porosit medium të vjen 3 herë më e vogël dhe nuk ja vlen. Kurse këto të paktën masat i kanë shumë të mira, më pëlqejnë jashtë më së shumë. Sigurisht që do t'i vesh, do kemi goxha foto të Instagrami imi @originalpixelmani. Nëse do të kem kod, më duket se kam, më duket se kodi është Logan22, po më duhet ta kontrolloj edhe një herë emailin. Nëse nuk është ky, do t'ju lë kodin e saktë këtu të shënuar, edhe të shënuar të description boxit dhe kutia e përshkrimit, dhe aty do të keni të gjithë linkët e nevojshëm, që faqja do të më japi për t'i vendosur aty, ose emra i me ti, kështu që mund të futeni dhe t'i hithni një sy, pse jo, sepse është faqe, unë nuk e kisha parë, dhe më thënë, nuk e kisha parë, nuk e njihja si faqe, kur filluam të bashkëpunonim, atër e zbulova,
që më kontaktuan, edhe kam gjetur goxha e kënaqur, si me vitaminën C që është fantastike, si me këto rrobat që nuk i prisja, po e them për herë të disa, sepse janë goxha e habitur për mirë, nuk i prisja të ishin kaq të bukura dhe kaq të mira sa që janë. Sigurisht që do kem kujdes të larja që të mos i prish, ato që janë deve do t'i laj me dorë ose me atë procesin delikat të lavatriqes edhe në Logan. Do kem kujdes, kaq. Tani, unë po pulsas vape, Logan po los në flokët e mi po më bën çorap. Do doja të më jepni mendimin tuaj edhe juve në koment, sepse i lexoj të gjitha komentet edhe i vlerësoj gjithmonë mendimet tuaja. Sot nuk e kam vënë atë pudrën, kam përshtypjen se ma bëri ky ring light-i të verdh, fytyrën, nuk e di. Sot s'kam vënë fare pudër. Kam vendosur vetëm ato produktet e skincare-it që në mëngjes edhe kaq, se është ora 6:30. Edhe kështu njerëz, shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer, edhe unë bashkë me bebushin tim, që keni bërë një super lëmsh këtu, unë kam mbi tavolinë të gjitha rrobat edhe kartonin, ky ka hapur mbi tavolinë mbi komplet tapetin, të gjitha qeskat, e kush do t'i mbledhi këto, do t'i mbledhi mami. Kështu që edhe një herë linkun e keni te description boxi dhe ne do shihemi në videon tjetër. Paçim. Bye bye. Dhe gocave bye. Dhe gocave bye. Bye bye. Paçim. Paçim goca. Bravo. Dhe goodbye. Bye bye. Paçim. Do të preki qika të kamerën atjej. Okay, they come to me, bye bye.